Nëse po mendojmë të blejmë një pronë, duhet kemi parasysh së pari të zgjedhim vendodhjen që të jetë sa më komforte për hyrje dalje në qytet, apo në zonën që ne na lidh dhe nga ku kemi të orientuar dhe të zhvilluar jetën. Gjithashtu shikojmë a kemi supermarkete, kopshte, çerdhe për fëmijët tanë. Shikojmë planet që ka, çfarë planesh ka kjo zonë. Së dyti shikojmë pak planet urbanistike dhe infrastrukturën, rrugët, kanalizimet, energji elektrike, ujë i pishëm, se sa mirë janë të furnizuara këto zona me këto shërbime. Gjithashtu, mjaft e rëndësishme është sigurisht apartamenti, godina ku ndodhet, orientimi, drita në apartament dhe e fundit dhe ndër më të rëndësishme gjithashtu është pjesa e statusit juridik të pronës dhe dokumentacionit. Për më shumë, na ndiqni dhe na kontaktoni për të suportuar në blerjen e një prone.